Votimi. Kalojmë në procesin e votimit. Hapet votimi për prezencën. Ju lutem, votoni për prezencën! Vazhdoni votimin, ju lutem! Mbyllet votimi për prezencën. 128 deputetë prezentë. Vazhdojmë me votimin e projektvendimit. Projektvendim. Pra, në votim hidhet projektvendimi, jo raportet. Projektvendim “Për dhënien e autorizimit nga Kuvendi për arrestimin ose heqjen e lirisë së deputetes Belinda Balluku, nëpërmjet zëvendësimit të masës së sigurimit”. Votimi është i hapur. Procedura e votimit: një votim me elektronikë. Hapet votimi me elektronikë. Vazhdoni votimin, ju lutem! Mbyllet votimi. 47 vota pro, 82 kundër, asnjë abstenim. Projektvendimi nuk miratohet. Vijojmë me rendin e ditës. Pika e katërt, projektligji “Për aderimin e Republikës së Shqipërisë në Konventën e Metrit, nënshkruar në Paris, më 20 maj 1875, të ndryshuar me konventën e nënshkruar në Sevres, më 6 tetor 1921, dhe rregulloren përkatëse”. Referuar nenit 73, pika 2, të Rregullores, nëse nuk ka pyetje, fillojmë diskutimin me paraqitjen e aktit nga zonja Ibrahimaj. Zonja Ibrahimaj, keni fjalën, pa kufizim minutazhi, sipas nenit 47 të Rregullores. Ju lutem, mbani qetësi! Ju lutem, qetësi! Nuk mund të vazhdojmë kështu! Nuk mund ta vazhdojmë seancën kështu, mos prishni seancën. Zoti Balla, për procedurë. Zoti Kryetar i Kuvendit, bazuar në nenin 49, kërkoj kalimin në votim, në pamundësi për të zhvilluar diskutimet. Atëherë, në kushtet e pamundësimit të zhvillimit të seancës dhe mbas propozimit të kryetarit të Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste, në bazë të nenit 49, hedhim në votim propozimin për ndërprerjen e diskutimeve dhe kalimin në votim. Kush është dakord? Kush është dakord? Kush është dakord? 82 pro. Kundër? Abstenim? Miratohet ndërprerja e diskutimeve. Kalojmë në procesin e votimit. Ju lutem, bëhuni gati për procesin e votimit! Hapet edhe një herë votimi për prezencën. Votoni edhe një herë për prezencën. Ju lutem, votoni për prezencën! Mbyllet votimi për prezencën. 82 deputetë kanë votuar prezent, asnjë abstenim, asnjë kundër. Pra, 82 deputetë prezentë. Fillojmë me votimin e akteve. Projektligji “Për aderimin e Republikës së Shqipërisë në Konventën e Metrit, nënshkruar në Paris, më 20 maj 1875, të ndryshuar me konventën e nënshkruar në Sevres, më 6 tetor 1921, dhe rregulloren përkatëse”. Ky akt kërkon shumicë absolute votash për miratim. Votimi është i hapur. Procedura e votimit: dy votime me elektronikë. Hapet votimi në parim me elektronikë. Mbyllet votimi. 81 deputetë pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Miratohet në parim projektligji. Kalojmë në votimin nen për nen me karton, sipas variantit të propozuesit. Neni 1. Me karton, ju lutem! Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 2. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi. Hapet votimi në tërësi me elektronikë. Ju lutem, votoni! Mbyllet votimi. 80 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Miratohet në tërësi projektligji. Pika e dytë, projektligji për ratifikimin e marrëveshjes së huas ndërmjet Republikës së Shqipërisë, huamarrësi, përfaqësuar nga Ministria e Financave dhe Korporatës Elektroenergjetike Shqiptare (KESH), Agjencia e Zbatimit të Projekteve, dhe KfW Frankfurt am Main, KfW, për rehabilitimin e hidrocentralit të Fierzës. Ky akt kërkon shumicë absolute votash për miratim. Votimi është i hapur. Procedura e votimit: dy votime me elektronikë. Hapet votimi në parim me elektronikë. Mbyllet votimi. 81 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Miratohet projektligji në parim. Kalojmë në votimin nen për nen me karton, sipas variantit të propozuesit. Neni 1. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 2. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi. Hapet votimi në tërësi me elektronikë. Votoni, ju lutem! Mbyllet votimi. 79 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Miratohet edhe në tërësi projektligji. Pika 3. Projektvendimi “Për disa shtesa në vendimin nr. 64, 2025, “Për caktimin e anëtarësisë së komisioneve të përhershme të Kuvendit të Shqipërisë”, i ndryshuar”. Deputetja Elisa Spiropali caktohet anëtare në Komisionin për Çështjet e Brendshme dhe Mbrojtjen. Deputeti Pirro Vengu caktohet anëtar në Komisionin për Burimet Natyrore, Infrastrukturën dhe Zhvillimin e Qëndrueshëm. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit: një votim me elektronikë. Votimi është i hapur. Hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 80 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Miratohet projektligji në parim. Ndjesë, miratohet projektvendimi. Pika 4. Projektvendimi “Për një shtesë në vendimin nr. 65, 2025, “Për caktimin e anëtarëve zëvendësues në përbërjen e komisioneve të përhershme të Kuvendit”, i ndryshuar”. Deputeti Pirro Vengu caktohet anëtar zëvendësues në Komisionin për Çështjet e Brendshme dhe Mbrojtjen. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit: një votim me elektronikë. Votimi është i hapur. Hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 79 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Projektvendimi miratohet. Diskutime jashtë rendit të ditës nuk ka. Këtu seanca mbyllet. Seanca e radhës do t'ju njoftohet sipas Rregullores. Ju faleminderit!